Ish kryeministri i Italisë Romano Prodi ka tërhequr veshin politikës shqiptare, tek sa i ka kërkuar të zbatoj me përpikmëri reformat e bëra si rruga kryesore për integrimin në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian duhet të ndihmojë Shqipërinë që të bëhet pjesë e saj. Kështu ka deklaruar ish kryeministri italian Romano Prodi në konferencën e organizuar mbi rolin e ndërkombëtarëve në tranzicionin e Shqipërisë. Por nga ana tjetër, ai ka kërkuar që politika shqiptare të reformojë sa më shpejt sistemin e drejtësisë dhe të luftojë korrupsionin dhe krimin. Ja të njëjtit mendim për progresin që ka bërë Shqipëria 20 vitet e fundit dhe këtë artikuluan të gjithë në konferencën e rolit ndërkombëtarëve në tranzicionin e Shqipërisë, organizuar nga USB-ja. Në mënyrë të veçantë, ish kryeministri Italisë Romano Prodi vënë duke se ky takim duhet të ndihmojë që vendi ynë të jetë hap final drejt Bashkimit Evropian. Ky takim i ynë sot është që të ndihmojmë Shqipërinë të përfundojë këtë proces që është shumë i nevojshëm, duke u bërë anëtare Bashkimit Evropian. Ky është hapi tjetër që duhet ndërmarrë sepse nëse hedhim syt, pas shohim që kohët më të vështira kanë mbaruar pasi ndryshimet janë kaq të dukshme saqë ne duhet të jemi optimistë për të ardhmen. Që kjo e ardhme të ecë më afër, ish kryeministri italian kërkon që Shqipëria të fokusohet në implementimin e reformës në drejtësi dhe në luftën kundër korrupsionit dhe krimit, pika këto ndaj të cilave vendet e Bashkimit Evropian janë shumë të ndjeshme. Thaj, Shqipëria duhet të tregojë vullnet të fortë në reformimin e drejtësisë dhe në luftën kundër të gjitha aspekteve të interesave kriminale, e cila sigurisht nuk është një karakteristikë shqiptare, por një fenomen i përhapur në shumë vende evropiane. Gjithçka duhet bërë me shpejtësinë më të madhe të mundshme, pasi ky është momenti për të vepruar, tha ish kreu qeverisë italiane, i cili i kërkoi gjithashtu edhe ndërkombëtarëve që të hidhen në aksion për të përmbushur atë që ka mbetur.